në Partinë Demokratike, sapo ka filluar mbledhja kryesisë dhe do rikthehemi për ta diskutuar pak me të ftuarit. Daniela, të përshëndes, si e kemi agendën ditën e sotme dhe a priten debate? Arbër të përshëndes, 28 antarët e kryesisë së Partisë Demokratike Zyrtare do të vullosin ditën e sotme nëse do të mbahen zgjedhjet për kryetar të Partisë Demokratike apo nëse do të pranojnë një kërkesë të ardhur nga grupi parlamentar një ditë më parë për të nisur fillimisht procesin e ristrukturimit të partisë në bazë më pas në qendër, aty ku pritet të konkludohet edhe me zgjedhjen e kryetarit të ri. Në fakt pritet që të ketë debate ditën e sotme pasi një pjesë e kryesisë së Partisë Demokratike janë shprehur hapur për plotësimin e vakancës së kryetarit të kësaj force politike, ndërsa një pjesë tjetër, të cilët janë edhe një herë është deputet, por edhe antar të kryesisë së Partisë Demokratike, do të vazhdojnë që të shëndrojnë asaj deklarate të një ditë më parë të grupit parlamentar të Partisë Demokratike se si fillim duhet të bëhen apo të ndiqen disa hapa të tjerë që do të mundsojnë edhe bashkimin e Partisë Demokratike më pas të bëhet zgjedhja e kryetarit të ri përmes një procesi që do të përfshi të gjitha palët. E duket se ky do të jetë edhe qëndrimi i tyre krahas qëndrimit të antarëve të tjerë të kryesisë, ku pritet në fakt që përgjatë ditës së sotme të ketë debate të shumta, nisur edhe nga fakti që antarë të kryesisë janë shprehur në këto dy rryma, pra qëndrojnë në këto dy rryma brenda Partisë Demokratike. Njëra pjesë që kërkon zgjedhje sa më shpejt të kryetarit të partisë e pjesa tjetër që kërkon që ky proces të mbahet më vonë. Por duhet theksuar se mbledhja e ditës së sotme kryesisë vjen pas dy mbledhjeve shumë të rëndësishme që Gazmend Bardhi në cilësinë e kreut të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, por edhe sekretarit përgjithshëm mbajti një ditë më parë. Rikujtojmë që krahas mbledhjes së grupit parlamentar i cili doli edhe me shëndrimin, pra se nuk duhen mbajtur në këto momente zgjedhjet për kryetar, ka hasur një rezistencë të fortë nga krerët e degëve, ato që janë njohur historikisht edhe si mbështetësit më të mëdhenj të Lulzimbashës në Partinë Demokratike, të cilët kanë kërkuar unanimisht në fakt që zgjedhjet të mbahen brenda 15 korrikut. Pra ky proces për zgjedhjen e kryetarit të ri duhet përfundojë brenda 15 korrikut, kanë deklaruar ata, ose në të kundërt do të hasen me rezistencën e tyre. Në kushtet kur Partisë Demokratike në fakt nuk i leverdis një ndarje e mëtejshme apo një luftë e mëtejshme, shoftë edhe brenda grupit Partisë Demokratike Zyrtare, do tjetë në përgjithësinë e antarëve të kryesisë për gjatë ditës së sotme që të marë parasysh të gjitha shëndrimet e një ditë më parë të gjithë deputetve dhe të gjithë krerëve të degëve për të vendosur ditën e sotme nëse duhet të hapet procesi për zgjedhjen e kryetarit të ri apo duhet të shtyhet. Ajo që vlen të theksohet arbër është fakti që nëse haset apo nëse hapet në këto momente zgjedhjet për kryetarin e ri të Partisë Demokratike, figura më e favorizuar është Lulzimbasha, pasi vetëm ky i fundit tashmë ka nisur disa takime në qytete që duken më shumë si një fushatë e këtij të fundit për kthimin krye të Partisë Demokratike edhe përmes një platforme, por edhe përmes mesazheve të qarta që ky i fundit ka dhënë për rikthimin Partinë Demokratike, edhe pse nuk e ka pohuar, po themi qartë apo hapur se dëshiron të kthehet në krye të kësaj force politike. Daniela, edhe një pyetje, vendimin e fundit e merr kryesia, si e parashikon statuti i PD-s? Atëherë do duhet që kryesia të marrë vendimin nëse do të hapet apo jo gara për kreun e Partisë Demokratike. Në fakt në kushtet kur Partia Demokratike Zyrtare e ka në dilemë Këshillin Kombëtar dhe më pas edhe Kuvendin, pasi për shkak të përçarjes brenda Partisë Demokratike, këto dy struktura nuk kanë funksionuar më, duke se struktura më e lartë, pra është ajo e kryesisë që të vendosë lidhur me hapjen e garës, por edhe me modalitetet për mbajtjen e garës për kryetarin e ri të partisë. Nëse Gazmend Bardhi do të ketë ambicien më pas që të plotësojë vendet vakante të Këshillit Kombëtar, sipas përcaktimeve statutore, sigurisht
dhe ta thërras këtët fundit për të miratuar më pas hapjen e garës për kryetarin e rrit partiz do të mbetet për të parë, por ashtu si kurse kemi parë edhe në miratimin e kandidaturave të partiz demokratike për zgjedhjet e 14 majt, këshillë kombëtar dhe kuventi kombëtar janë dy struktura cilat janë shmangur për gjitha vendimarjet brënda partiz demokratike shqypre për qarjes sësaj, flasë këtu nga ana e PD-s zyrtare dhe vendimarjet janë marrë të gjitha nga kryesia. Mirë Daniela, të falenderoj, sa po të ketë të reja, do lidhemi për sëri bashkë për të marrë vesh si do zgjidhet kjo dilemë brënda se listë blu do ketë ose një kryetar të ri në shtatorin që pritet të vi. Falenderit.